Regulli tret, do më kush mendon me fitu fuqit e jo besimtari, Allahu e sjell ditën që ai jo besimtar me i përmikrije. Ky kryetari i Tunizis, kur deshti me ik, shkoj në Paris, pse asaj me Parizin vazhdimisht i lidh, Parizi vazhdimisht e majt të e përkra. Shka ndodhi? Që ai Paris që deri dje e përkra, ka e një majt ke kur lipi, ai azil ati tha, ja, unë s'mu me të pranëm. Ai mendoj se bën zullo muslimanve, vraj, prej, burgos, shka të gush bën, se funi fundit, kur vede puna me ik, e ki derën qel. Ama qaj që deri djet një mojke të amshjeli derën. Tha jo, së farë, tha unë së në pranoj. Po që ishme ti, deri djem të shë bank shtu, unë dit gësha, si në thëshë ti e bësha, sot s'ka më vendit, ja, të farë, së mëjme të pranoj. Dhe ta mojnë men kejt, dikush pëshpërit në vesh gabimisht, dikush tjep udhimet gabume, dhe ti mendon se, a që të pëshpërit vesh sot edhe nesër ka me qenë me ty, jo. A i kushove se i të batis, a i kushove që i të rrate posht, a i kushove që i të hum, a i ka me qenë me shpëtu vetën në vetë, për ti s'ka me umar me ty. Bile, ka me të ndimua ti më shku ma posht, veç a i me shpëtu.